Shumë se 300 qytetarë të Kosovës janë bllokuar në kufirin Serbi-Kroaci, derisa bllokimi i lëvizjes së autobusëve me targa kosovare vjen një ditë pas votimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për antarësimin e Republikës së Kosovës në këtë institucion ndërkombëtar. E për të marrë më shumë informacione rreth kësaj ngjarje, tani do të realizojmë një lidhje direkte me gazetaren Gentian Agashi, e cila ndodhet në Merdar. Genta, përshëndetje, dhe cilat janë informacionet që ke tashmë pas lirimit të këtyre kosovarëve? Në Merdar, ku edhe jemi duke pritur shtetarët e cilët janë ndaluar që nga mbrëmja e kaluar në kufirin Kroaci-Serbi me arsyetimin e autoriteteve serbe për kontroll dhe për kërkesa për të identifikuar dokumentet e tyre. Megjithatë, për atë shkosa kemi qëndruar në këtë pikë kufitare, nuk ka pasur lëvizje të shtetarëve me veturat që kanë pasur targat e shtetit të Kosovës, por kemi hasur në qytetarët e cilët jetojnë në vende evropiane dhe në kanë thënë që edhe të njëtit janë ndaluar, ma dje edhe u është shqiptuar gjopë për 100 eurosh me arsyetimin se nuk e ka pasur të vendosur rripin e sigurimet. Po ashtu për atë shkosa kemi shëndruar këtu në kemi hasur edhe tek një print nga qyteti i Podujeve, se cili na ka thënë që pavarësisht lajmeve që kanë dalur nëpër media se janë liruar të gjithë shtetarët për të vazhduar të kthehen në Kosovë, djali i tij dhe disa shokë të tij nuk janë liruar akoma, edhe pse ka folur me kompaninë e autobusëve, pra të njëjtit i kanë thënë që janë akoma duke mbajtur aty. Këto janë të gjitha informacionet sa i përket kësaj lidhje direkte, po e kaloj linjën tek ju në studio. Mirë, Genta, faleminderit shumë për gjitha informacionet.